Vitet e fundit numri udhëtarëve të transportit e kurudhor ka rënë dieshëm si pasojë problematikave që ky sektor paraqet. Në një intervistë për Adrianet, specialisti i infrastrukturës Leonard Jani liston disa nga projektet që po hartohen dhe problematikat aktuale. Ne kemi folur shpesh për projektin e linjës së kurudhore Durrës Tiranë-Linë, ndërkohë që qytetarët janë interesuar kur do të nisë të zbatohet ky projekt në terren. Në shkurt të këtij viti u firmos marrëveshja, kontrata e cila bën fjalë për projektin e riabilitimit të linjës së grudhore Durrës-Tiranë dhe ndërtimin e linjës për në aeroportin e Rinasit. Kontrata parashikon, ashtu siç janë bërë termat e referencës nga institucioni financues, Banka Evropiane e Ndërtimit të Zhvillimit, BERSH, që 6 muajt e parë nga ana e shoqërisë fituese, që është firma italiane e Torinos, do bëhet projekti i zbatimit. Dhe në basi të bëhet projekti i zbatimit, do filloj implementimi këti projekti. Pra nga muaj shtetorë mendojmë, këti projekti do përfundoj dhe do filloj nga puna konkrete për zbatimin e këti projekti. Me gjitha të, shëkire italiane është paraqitur pra nesh dhe ato tani janë duke hartuar nisu nga gjendja që një pjesë e linjës së kurudhore nga dalje stacionit Kasharit deri në zonën e terminalit publik të transportit Tiranës, si do e stacioni fundit në këtë kontratë, nuk qarkullojnë trena, ato po bëjnë një program për të zbatuar linjën e kurudhore dhe për ta depozituar në një zonë të Shkozetit. Bashkë ne bëjmë inspektim dhe përcaktuam dhe zonën ku do bëhet zbatimi i linjës së kurudhore. Është një proces i vështirë, se linja është me traversa betoni, është me shina të tipit mesatar dhe nuk duam që ne këtë infrastrukturë që nxjerrim nga linja kurudhore ta dëmtojmë, po ta depozitojmë dhe ta përdorim në vende të tjera. Pra kur mund të finalizohet zbatimi plot i projektit? Pra kur do të mund të përdoret kjo linjë kurudhore? Kontrata parashikon që afati i përfundimit punimeve që nga shkurti i këtij viti është 30 muaj. Pra 2 vjet e gjysëm pak a shumë. Kështu që i bjerë në 2023, në mesin e 2023. Unë mendoj, nga eksperiencë ime, jo vetë shqiptare, po dhe huaj, që afati është i gjatë dhe mund të tjetë të shkurtohet. Për arsye se përsaktimi që i kam bërë konsulentët e huaj, këti afati, është nisur në bazë të eksperiencës e grua të huaje, që në kur ka raste e rekonstruksion është linja kurudhore, punohet me ritme shumë të kushtëzuara, sidomos ditën nuk punohet fare, por punohet natën. Ne kemi një avantazh për firmën të zbatuese, që kemi shumë kohë për të punuar, kemi kohë të lirë, linjat tona nuk janë shumë të ngarkuara. Kështu që besoj që kam përshtypjen që mund të bëhet një afat më të shkurtër, ndoshta për 2 vjet. Ka projekte të tjera që do të ndihmojnë në rikthimin e shkëlqimit të rrugës shqiptare për të çuar ne qytetarët pikërisht drejt këtij transporti, zgjedhjes së transportit të kurudhor? Tashi, vizioni e Grudhës dhe joni si drejtori, që kemi rreth 4 vjetë që i merem me këtë punë, është që të shëndrojmë me Grudhën në një alternativë shumë të përqyshme për transportin e qytetarëve. Dihet që transporti grudhor është shumë i favorshëm, është më i lirë, parasysh se sidomos transporti udhëtarëve në të gjithë botën dhe Shqipëri, subvencionohet nga shteti, që ka të bëjë me çmimin e biletës. Është më i shpejtë dhe më i sigurt. Faktikisht, sot ne jemi dëshmitarë, sidomos pjesa Durrës-Tiranë dhe pjesa e zonës së drejtimit të Veriut, tek rruga e që është bërë nga Sarandopërës, si quhet. Ka shumë bllokime, kurse e Kurudha nuk bllokohet. Treni ku kalon nuk e ul shpejtësinë dhe pjesa nga Durrës-Tiranë, për 36 km që do bëhet deri ku shkoi treni në stacionin e vjetër të Tiranës ku ka qenë, do bëhet për 22 deri 24 minuta. Sot 22-24 minuta mund të vënohesh në hyrje të Tiranës. Projekte të tjera janë shumë. Domthonë, unë mund të them me bindje të plotë dhe me siguri që i gjithë rrjeti kurdor shqiptar sot është përfshirë në projekte të rajonale të zhvillimit Ballkanit Perëndimor. Mas linjës Durrës-Tiranë, do të filloj linja nga Vorë në drejtim të kufirit me marin e zi në halin e Hotit. 120.3 km. Në fund të muajt mars, ishte planifikuar për të përdorësuar projekti zbatimit me një vlerë për 4.5 milion euro që bëhet nga një shoqëri franceze.
por u shty para arsyet Covidit dhe është lënë mas 2 muajve të tjerë. Pra në fund muajit 5 ne marrim dorëzim projektin e zbatimit. Është bërë dhe aplikimi pranë institucionit financuese për vlerën e projektit që është rreth 246 milion euro komplet projekti dhe më tej do fillojë nga puna për zonën e Veriut. Dhe komplet ky projekt i Durrës-Tiranë bashkë me zonën e Veriut plotson rrugën 2 që quhet në projektet e sitës, memorandumit të transportit të Ballkanit për zhvillimin e rrjetit ton në Shqipëri. Paralisht është duke u punuar dhe projekti paraprak dhe përfundimtar i linjës së kurdhore nga Durrës në Rrugëshin. Kjo linjë bëhet në vijim të zhvillimit të korridorit 8 në Shqipëri. Lidhe me korridorin 8 që është pjesa nga Durrësi në drejtim të linjit dhe nga Vlora po në drejtim të linjit, janë përfunduar studimit e fizibilitetit e parafizibilitetit dhe tani po bëhet pjesa nga Durrësi në Rrugëshin. Do vazhdoj nga Rrugëshina në Librazh e pasaj në linjë. Një avantaj tjetër i cili shërben shumë rritje të kurdhore shqiptare dhe ka të bëjë me rritjen e numrit të kalimeve kufitare për në vendet e Bashkimit Evropian, është dhe linja kurdhore që është menduar për të bërë me Greqinë. Para 3 ditësh, konsulent italian të caktuar nga programi Interreg quhet, ka ndërzuar studimin e parafizibilitetit për linjën kurdhore midis Shqipërisë dhe Greqisë. Është rreth në territorin shqiptar 65 km, gjithse është 130 km, pjesa shqiptare dhe pjesa greke. Greket, me thamë drejtën, janë shumë të interesuar për këtë projekt. Ndërsa, unë vetë jam dëshmitar, që kur bësh takimi koridorit 8, që në vitet 2000 që ka filluar, ku ka qenë administrata e Clintonit, greket kanë qenë sabotues kuptimit e vërtetë fjalës, nuk merrin pjesë në mbledhje fare, nuk vinin, bën investime të jashtëzakonshme në drejtim Selanikut, nga Athina Selanik, vetëm që mos merrte frym korridori 8. Tani ato janë shumë të interesuar, nga që porti Selaniku dhe Pireut janë bërë shumë të fuqishëm, duan që të kalojnë në përmjet Shqipërisë për të dalë në Evropën Qendrore. Si specialist i fushës, cilat janë problematikat imediate që duhet të zgjidhen sot në transportin? Pyetja është shumë e vëndë, me thënë drejtën. Dhe pavarësisht se këto janë projekte që janë futur për të zhvilluar, zgjatin. E kurdha ka shumë nevojë për investimet e çastit. Kemi bërë një studim me një shoqëri McDonald's quhet, e cila ka bërë një parashikim për një program të mirëmbajtjes së rritjes së kurdhor shqiptar me fondet të Bashkimit Evropian dhe të shtetit shqiptar. Në këtë parashikohet rreth 120 milion euro për të bërë një mirëmbajtje sistematike të rrjetit kurdhor shqiptar, se vetë jemi dëshmitar që nuk mjafton, sikur ato investimet që bën janë të domosdoshme dhe mirëmbajtja e tyre. Dhe mendojmë që të dalim nga kjo gjendje. Faktikisht investimet për çdo vit janë rritur. Nëse ne kemi pas 8 milion lekë shqiptar në vit, që kemi shkuar në 400 milion. Por nevojat janë të mëdha. Kemi kërkuar në të drejtën dhe besoj që do marrë zgjidhje që të lehtësohemi nga disa shpenzime të tepërta. Për shembull, çmimin e karburantit, ne nuk kemi pse ta paguajmë karburantin njësoj si shitet në pikat e furnizimit të automjeteve, për arsye se aty është dhe çmimi i tarifës së përdorimit të rrugës. Ne nuk e përdorim rrugën. Ne duhet ta heqim fjalë. Edhe ajo pasaj që është më kryesore është që para 2 muajve ka kaluar në parlament zbatimi i kodit kurdhor që bën fjalë për ristrukturimin e ekonomisë shqiptare. Kodi i ri që ka një fuqi parashikon ndarjen e menaxherit, ndarjen e transportit kurdhor nga infrastruktura. Është një nga direktivat e Bashkimit Evropian dhe një nga kërkesat imediate dhe ultimative mund të themi që ajo ka shkruar Vaçik që poqëse nuk bëhet kodi i kurdhor dhe ristrukturimi i rrjetit kurdhor shqiptar, nuk do merr investime. Faktikisht kodi është bërë, ka 1 vit, 2 vjet që ka një fuqi, por ndarja e kurdhës nuk është bërë. Ç'kuptojmë me ndarje kurdhës? Ndërmarrja e infrastrukturës do të arrin ndërmarrjen vete. Do jetë pronë e shtetit. Kurse transporti kurdhor i mallrave dhe udhëtarëve do jenë në vete, do jenë si thua taksi dhe do financohen me të ardhurat e tyre.
Kjo është kërkesa kryesore që ato kërkojnë, dhe duke u bërë kjo ndarje, duke u bërë kjo ristrukturim, do krijojnë shumë premisa për hecin përpara, për reduktimin e fuqisë punëtore që në shumë vende është e tepërt. Dhe kjo do jetë pasaj që do bëjë që të gjithë investimet të shkojnë në drejtimin e duhur. Faleminderit.